i mblo dhe bashkë e amësyu pejës. Por të siguruar që eshte shëndosh e mirë priese i lidhjes demokratike të Kosovës, Lumir Abdi Gjiku i shkoj në kona kërëjtari të pejës nga zmen mua gjerit me zditen e sështunës. Kjo pasi që në mëngjes kërë i fundit usulmua fizikisht nga dy persona. Vizituam mikun ton Gazin dhe familjen e ti në shtëpin e ti në Pej, e gjatëm edhe më të fort, edhe më të vendosur në misionin e ti shëmbullor të udheqës së Pejës, qytetit për të cilin punon me guzim, pasion e energjit të pashtershme. Në vizit nuk i shkoj, por presidentja e vendit e dënoj sulmin ashpër. Ky është sulm jo vetëm da institucionit të kryetarit, por edhe nda i vlerave të pachës, demokrasis dhe shtetit ligjor. Edhe krye kuvendari Glau Kënjusa reagoj për atë që i ndodhi mua gjerit, diri shtoj se dhuna kur nuk ka qenë zgjidhje e asë nuk do të jetë ndonjëherë. E dënoj sulmin dhe kryetarit të komunës e pejës gazbenu haqerit, si një akte pa pranur për shoqerin tonë që përmjet mjetë dhe qëllim ka vetëm demokracinë, i uroj shërim të shpejt e shëndet të plot. Sulmin fizik ndaj numrit një të pejës e dënoj edhe kryetari aleancës për ardëmërin e Kosovës, Ramosh Haradinaj që qyçarë dhe s'ka shmërështi dënushëm sulmi fizik në bikryetarin e komunës e pesë, Gazmet Muagjerin. Drejtsia, pas arrestimit të sulmuzve, të zbardë motive të këti sulmi dhe të jetë pa kompromis në ndëshkimin e tëre, dhuna të goditët në kokë e dënusit të rrin prapa hekurave. Pa reaguar e pa e dënuar, incidentin nuk e la as kandidati për kryeministër nga radhët e partiz demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, i cili shtoj se Kosova ka nevoj për stabilitet, normalitet dhe bashkëpunim. Sulmi fizik nda kryetarit të pes, Gazmen Muagjere, është një akti ollët dhe i papranueshëm, i cili duhet të adresuat dhe të dënuat sa më shpejt nga institucionet të rendit dhe ligjet. Dhunën që ushtruan nda Gazmen Muagjerit e dënuan edhe kryetarit të komunave të vushtres, Ferizaj dhe Istogut, si dhe deputet e bashkëpartijak.